Banorët e Bërxullës, të cilët preken nga ndërtimi i segmentit Tuman-Kashar, kanë bllokuar sërish rrugën e Rinasit, pasi prej 6 muajsh nuk po arrin të dëgjohen nga qeveria. Ata akuzojnë kryeministin Edi Rama dhe ministren e infrastrukturës Belinda Balluku për situatën në të cilën ndodhen. Ne nuk dëshdojmë që gjithë banorët e Bërxullit bëhen pjesë, nuk e kanë marrë vesh tala se çfarë është u bën Bërxull. Arrin në flenë gjumë, po kur dëgjohen do ta shohin se ku do përfundojnë. Ku është ai drejtori i RSH-s? Ku është Ervis Berberi? Pse zënë vjen këtu ke banorët? Ata që s'kan letër dhe shpive. Ti shlyve të dyre, të hipotekve, të japim drejtit se që ka bo palë, gjenër dyrës jetu, shko, kërkur një drejt në juve. E pranishme në këto protest ishte edhe deputetja Andja Ulliri, e cila tha se minimalisht institucionet duhet të japin informacion banorve. Pamjet e trishtueshme që po shoh sot, teksa jam bashkuar banorve sërish, mendoj që duhet ishin një ndërgjegjësim për gjithë ne për të parë se si po shkelen të drejtat e banorëve të Shqipërisë dhe nuk ka marrë asnjë përgjegjësi qeveria për të bërë të paktën minimumin e të kthyerit përgjigje apo të dhënit informacion. Të gjendur përballë një situatë të tillë, banorët e fshatit Bërxull thanë se do të përshkallëzojnë protestën e tyre këtë dhënë, duke bllokuar rrugën që lidh Vorën me fshatin Bërxull.